Miqtë dashur, jemi kthyer tani në studio për të filluar bisedën me mysafirët e ftuar dhe do të flasim në përgjithësi për arsimin e lartë dhe për tregun e punës në vendin tonë. Për treguar për mundësitë e arsimit dhe pastaj të punësimit në vendin tonë, kemi ftuar në studio profesor Nazmi Mustafa, rektor në Kolegjin e Menaxhimit Internacional Globus, zotrin Sherif Bundo, bashkëpunëtor dhe Bashkim Fazliun Inovator. Mëngjesi, mirë se erdhët në studion e programit të Mëngjesit. Mëngjesi. Përshëndetje. Atëherë, për të biseduar për arsimin e lartë dhe për tregun e punës, është një temë e gjerë edhe që ka shumë çka të bisedohet rreth arsimit të lartë dhe rreth tregut të punës, sidomos zotri Bundo. Ju kemi në Kosovë tash sa vite të angazhuar në Kolegjin Globus, edhe paka shumë mund të na jepni një pasqyrë të arsimit lartë. Një nga problemet më të rëndësishme të shoqërive të sotme janë problemet e lidhura me punësimin. Unë kam përshtypjen që oksigjeni i jetës njerëzore është puna. Dhe një shoqëri që nuk zgjidh mirë problemet e punësimit është një shoqëri e vdekur. Por nëse shoqëria do të zgjidh problemet e punësimit, shkolla e lartë ka një kontribut të jashtëzakonshëm në këto probleme të punësimit. Pse ka rol të jashtëzakonshëm? Ka rol të jashtëzakonshëm sepse shkolla e lartë, universitetet, emitojnë, hedhin gjithmonë ide dhe japin gjithmonë perspektiva, zgjidhin problemet e strategjisë së shoqërisë dhe në këtë këndvështrim ato janë gjithmonë në një farë mënyrë lokomotiva, pararoja e zgjidhjes problemeve që kanë të bëjnë me punësimin, që kanë të bëjnë me rritjen ekonomike, që kanë të bëjnë me rritjen e standardit të jetesë. Unë jam një profesor i Universitetit të Tiranës që u bën gati 10 vjet që punoj dhe jap kontributin tim modest bashkë me një grup tjetër profesorësh gjithashtu elitar të Universitetit të Tiranës që kontribojnë në Kolegjin Universitar Globus, i cili sot, ashtu si për çudin ton, feston 10 vjetorin, thash për çudin ton, sepse as vet nuk e kuptojmë se si kanë rrjedhur pa i ndier këto 10 vite. Ka një shprehje shumë të bukur Stefan Zweigku, që thotë që kur njeriu kupton se si kanë kaluar pa i prekur 10 vite apo 20 vite, kjo do thotë që jeta jetuar është jetuar në mënyrën më intensive të mundshme. Dhe unë sot kuptoj, sot që po ristartojmë edhe njëherë në kujtesën tonë momentet e fillimit, kuptojmë që kemi kaluar 10 vjet një punë intensive, me pasion, me studentë shkëlqyer, me kolegë të mrekullueshëm, me njerëz që duan shumë arsimin, me të rinj kosovar inteligjent, dhe mua më kanë bërë përshtypje që në disa fusha të caktuara e përsëris këtë, sidomos në fushën e dëshirës për të mësuar në botën e informatikës, të teknologjisë, të inovacionit, studentët e Kosovës janë të veçantë. Se janë të veçantë? Me qenë se mund ta bëjmë këtu një krahasim. Po, edhe nuk kam fare asnjë lloj rezerve të them që janë të veçantë, sepse për opinionin tim manifestoj e para një dashuri të madhe për shkollën, që nuk ndodh gjithandej. E dyta, janë të veçantë sepse kanë një prirje intuitive për informatikën, për teknikat e informatikës. Nuk është çudi kur dëgjojmë që për shembull në Kosovë gjen njohës shumë të mirë të informatikës të tipit të hackersave, që do të thotë që në botën e informatikës kanë punuar sa me pasion, aq edhe nga shkolla. Dhe unë do them që është edhe aftësia për të mësuar gjuhë të huaja. Kjo është një avantazh akoma më i madh. Por le të kthehemi edhe një herë tjetër tek puna, sepse dhëmbi shkon aty ku ajo gjua shkon aty ku dhëmbi. Problemet e punësimit sot janë problemet më kardiale të shoqërisë. Edhe të shoqërisë këtu në Kosovë, të gjithë shoqërisë ballkanike, të vendeve të Ballkanit. Problemet e punësimit kanë të bëjnë me faktin që ku do qëndrojë rinia, ku do ta investojë rinia energjinë e vet. Nëse rinia është dhënë e lidhur pas punës, atëherë është sigurt që e ardhmja e Kosovës do jetë e begatë.
Në qoftë se rinia e ka mendjen për të emigruar dhe nuk gjendet e lidhur mbas punës, kjo do të thotë që e ardhmja është pak jo ashtu shumë optimiste sa që mendojmë. Kjo do të thotë që shkolla ka një rol të jashtëzakonshëm në këto marrëdhënie të punësimit dhe sot mëngjes kur po diskutoni me profesor Nazmiu, me profesorin që ka një kontribut të jashtëzakonshëm te Kolegji Globus, fjala rektor është pak për profesor Nazmiu, ne përmendim me krenari që të diplomuarit e Kolegjit Globus nuk ka asnjë në diplomat master pa punë. Pra 100%. E kemi këtu një shembull. Pra 100%, një shembull shumë pak në 1300 punësuar, por bashkimi është një shembull në një këndvështrim tjetër që do ta shpalos vetë. Kjo do të thotë që shkolla e lartë nuk ka mision thjesht të shpërndaj diploma. Nuk ka mision thjesht të tërheq studentët në për auditor për të mbajtur atje në mënyrë parazitare. Shkolla e lartë ka për mision që studentëve t'ju hap horizonte, t'ju hap perspektiva. Janë disa fusha sot në lëmin e ekonomisë, janë disa drejtime që janë delikate, por që janë edhe me kulturë të re, janë me një lloj fizionomie të re. Nuk kem sot problemet e bankave, siç kanë qenë para 100 vjetësh. Sot nuk ka më para prej ari, sot nuk ka më para prej argjendi. Sot paraja është e padukshme, është elektronike, është magnetike, paraja është fluks, paraja është virtuale. Kjo do të thotë që për të punësuar në këtë sektor, duhet të njohësh një botë tjetër, jo atë botën e para 50 vjetësh, apo edhe para 20 vjetësh. Ndaj, unë rikthehem edhe një herë që roli i universiteteve është i jashtëzakonshëm. Dhe ato universitete që nuk dinë të investojnë te vetja e tyre dhe që nuk dinë që të tërheqin atë staf pedagogjik që kupton si lëviz bota, botën e shtyn i det përpara, dhe nëse nuk kupton si lëviz bota dhe se si idet e vën në lëvizje botën, atëherë ajo shkollë nuk është e orientuar mirë. Kolegji Globus ka privilegjin që të jetë, për opinionin tim, një nga shkollat më të mira të tregut të arsimit lartë në rajonin e Ballkanit. Profesor, zoti Bundo përmendi që këto 10 vite kanë shkuar pa i ndjerë, do të thotë që kanë qenë të lehta. Ju si e kujtoni para 10 vitesh kur keni filluar me Universitetin Internacional Globus dhe si e gjen ky vit në këto 10 vjetor? Vitet fluturojnë dhe në këto kohë të cilat ne jetojmë kanë edhe shpejtësi marramendse, sepse në kohra tjera më herët ndoshta kanë shkuar më ngadalë. Unë do t'ju marr një minutë për rëndësinë e arsimit në Kosovë. Në vitin shkollor të ardhshëm, 2020-2021, 60 vite mbushën prej hapjes së fakultetit parë në Prishtinë, filologjik dhe shkenca tjera të asaj lamie dhe me njëherë pasaj juridik ekonomik. E kështu me radhë i fundit është hapë Universiteti i Mjekësisë dhe kur krejt ta marrësh fundamentin e zhvillimit të Kosovës, shoqëror, ekonomik, kulturor e tjera, të gjitha rrjedhin nga një arsim normalisht, edhe paraprakisht që i ka kriju në universitetit, po edhe studimeve universitare në përgjithësi. Pastaj çdo periudhë ka me i quajt karakteristikat e veta dhe ajo në të cilën tash gjendemi është pas vitit 99-2000, ku përveç me quajt institucioneve të larta publike në Kosovë, gjithashtu janë të zhvilluara edhe institucionet private të arsimit të lartë, që dallojnë këtë që profesori gjithashtu Bundo e potencoj nga rajoni, sepse të gjitha janë të akredituara me ekspertizë të ekspertëve të jashtëm evropian dhe nuk mund të lavdrohemi që të gjitha ato që ka sot janë në Evropë edhe të ne realizohen, por me një intens që mos të mbesim prapa tyre në kuptimin prej kurikulës deri te ekspertiza e studentit që nesër duhet ta verifikoj veten me dije në praktikë. Në këtë kuptim, unë 40 vite kam punuar në Fakultetin Ekonomik të Prishtinës, 10 vite tash e kam mbush në
kolegjin Globus, mund të them që atë që ka jemi munduar ta bëjmë është ta quajmë thjesht teorinë botërore, praktikat e mira në botë dhe pastaj një ligjerim i cili studentin e pajis me të dy elementet. Ajo që ka është koncept ose teori dhe ajo që është e lidhur me punën praktike. Mundohemi që studentin gjatë studimeve gjithnjë ta lidhim edhe me punën praktike, nëpërmes të gjithashtu detyrave të kursit, seminareve, analizave studimore tjera, dhe kur të gjitha këto t'i marrim pequaj, studenti, jo vetëm kolegjin tonë, po të gjitha kolegjit duhet të përgatitet për një treg ku nuk është shumë i butë, por duhet të aftësohet për një konkurencë në bazë të dijes. Dhe atë, jo vetëm për tregun e Kosovës, punës, por edhe më gjërë, dhe pse jo dhe në Evropë. Kjo puna praktike që bëhet për gjatë studimeve, besoj si ju ndihmon shumë në një përgatitje për tregun e punës, që ju e potenconi si jo të butë. Mund të them, këtu kemi një student i cili është novator, i njohtur, jo vetëm në Kosovë dhe më gjërë, dhe eksperiencën të cilën e kemi fituar në studime të menaxhmentit internacional për 10 vite, tani jemi duke përgatit një strategji 10 vjeçare për në të ardhmen dhe kurikula studentit do t'jetë vetëm 50% leksione ligjërata në kolegj, 50% do t'a bojnë punë praktike në kompani, në institucione dhe pse jo në çdo lami që lidhen specializimet e kolegjit tonë. Do t'jetë ndoshta për tjertë një inovacion, por kështu tani kanë bërë edhe në Evropë dhe ne do të mundohemi që të shkojmë në hap me Evropën. Po, e kemi këtu, ndoshta edhe njërin ndër studentët më suksesshëm që ka pasur Kolegji Internacional Globus, sepse ka dëshmuar veten me inovacione që ka krijuar në ndërkohë. Bashkimi ka qenë student i ekselencës. I kolegjit tonë dhe ne jemi krenar. Lavdoni vetëm se është këtu? Jo. Ne jemi krenar që e kemi pasur student, por bashkimi është diplomuar me gjitha notat 10. Nuk kemi që të shumë. Temën e diplomës e ka të publikuar si libër që lidhët me menaxhimin e inovacioneve si do një t'i quni. Prandaj, këtu është ai për ta prezentuar botën studentore të Kolegjit Globus. Bashkimin e kemi pasur edhe herë të tjera, Mysafiri, kështu që kemi biseduar për punën që ka bërë. Bashkim, ju jeni njëri ndër studentët e Kolegjit Internacional Globus, edhe paka shumë mund të na tregoni se si e keni ndjerë ju këto vitet e studimeve, kanë shkuar aq shpejt sa edhe potencojnë profesorët? Po, realisht edhe i falenderoj edhe profesorët më eminentën, thjesht kam qenë me fat dhe ndjehem shumë i privilegjuar që kam pas fatin dhe rastin të jem student i profesorëve më eminent në fushën e menaxhimit, leadershipit dhe financave, të cilët i keni edhe në studio dhe vetë fakti që kam shkuar në Globus ka qenë së pari emri i profesorit Nazmi, që më ka tërhequr, për shkak se kam ditur që ka një përvojë të gjatë në menaxhim, dhe pastaj pata dëgju shumë për profesorin Sherif, edhe gjitha ato që i kam dëgju që kanë qenë pozitive në ligjërata dhe në bashk bisedim, vetëm që kanë rritur ato, drejtë me ta thonë, unë kam studiuar edhe në Universitetin e Prishtinës me profesion bazë, jam inxhinier, po ligjërata të tilla të nivelit që ka pasur sidomos profesor Bundo janë të nivelit të Harvardit, mund t'i quaj, dhe unë personalisht jam ndjer shumë i privilegjuar dhe i kënaqur që kam qenë pjesë e studimeve në Kolegjin Globus, absolutisht. Edhe gjithë profesorët tjerë, me që
me që unë paka shumë nuk du mi mbet bashkë edhe profesorëve tjerë, unë e kam pa që Universiteti Globus ka prej stafit akademik, prej profesorëve më eminentë të cilët, ku është dallimi? Dallimi është se këta janë vazhdimisht në kërkim, vazhdimisht. Domethënë, kërkimi për dije nuk do të jetë një gjendje stacionare. E mrin një nivel edhe mos me vazhdu. Këta janë, kur ta shohësh për profesorin Nazmi, profesorin Sherif, kur i shef arritit e tyre, edhe moshën respektive. Atëherë pyet veten, çka jemi të bona? Kur e shef gjithë këtë elan që e kanë këta profesor, atëherë çka janë të botërit? Do thonë janë motivues vetë fakti që janë këta edhe këtu, edhe shef që janë domethënë kërkues të vazhdueshëm, se thjesht pasioni për dije është pasion edhe individual, po unë pajtohem edhe me profesorin Bundo që tha që megjithatë studentët në Kosovë dallojnë. Është shumë e vërtetë që ne kemi një dashuri të pakufishme për dijen dhe gjithë të rinjt duhet ta ushqejnë, duhet ta kenë një dashuri të pakufishme për dijen dhe duhet të kenë mos të ndalën asnjëherë, thash nuk ka dija një gjendje stacionare. Duhet vazhdimisht të kërkohet derisa të vdesin. Bilez në librin tim inovacionet që në kam pas rast me prezentuar të kjo, e kam një thënie që dua të vdes vetëm për një gjë i uritur, vetëm për dije. Atëherë, bashkimin e njohim edhe si Menofkën Migjeni e njohin të gjithë. Çfarë ke zbuluar së fundmi? Çfarë kemi diçka të veçantë? Po, së fundmi kam këtë inovacionin mikmik, inovacionin botëror, që është një kablo mbushës nga telefoni në telefon. Vetëm e të reka? Po. Është një inovacion i patentuar. Edhe për çka shërben ky? Ky shërben për të mbushur nga telefoni në telefon, e ki me vete, e mban me vete kur të shkojsh, është pak edhe me dizajn të bukur. Edhe besoj që shumë njerëzve që është duke ju shërby, pasi ku të mbeten, s'do të thotë se ti e man adapterin të nkuën me veti ose me powerbank. Kjo problemi me cilin përballen pothuajse gjithë. Ku do gjithë, edhe thjesht nga njerë mjafton ndoshta një 5 minutë me ta dhonë dikush, me ta mush baterinë edhe me nxiti një informaciona me bon një thirrje apo çka do, për shkak se telefoni sot është kyç realisht sidomos në kohën moderne nuk mund të rritë. Pas ka nevojë adapter, vetëm me kish prej telefonit në telefon. Vetëm prej telefonit. Mjafton që të kesh një mik, për ato dhe emri ku mik, miku për mikun. Miku për mikun. Mjafton që të kesh një mik që ka një telefon pak më të mbushur se ti edhe problemi zgjidhet. Po. Kjo është inovacion i patentuar, domethënë e kam patentuar në Kinë, në Shqipëri dhe në BE. Nuk është procedurë e lehtë. Do të pranojmë edhe një fakt se në Kosovë kemi probleme të jashtëzakonshme. Nuk janë procedura të lehta, qoftë depërtimit me inovacione, qoftë mas fare s'ki kufar për kraje, unë i kuptoj të rritë tonë, nuk kanë kufar mbështetje, nuk është lehtë edhe me gjetë mbështetjen për shkak politizimeve ndryshme që janë bërë, po u tha edhe këto, shumë e vërtet që Kosova, të rritë në Kosovë, me që të dallojmë, kemi një avancim më të madh në aspektin e teknologjisë informative dhe atë që tha profesori Bundo ka një intuit më të zhvilluar. Shumë e vërtet që kemi një prirje më të madhe, natyrore. Unë shpesh e them që shqiptarët jemi shpiksa të lindur, për shkak se i ke pa nuk do të thotë se do të kesh patjetër një fakultet ose një shkollim që ti je shpiks. Ti mund gjesh ku të shkosh, edhe ju garant keni raste në familje, ku të shkosh, keni shpiksa të lindur. Është shumë interesante. Sidomos pas teknologjisë kemi edhe në mekanik. I shefti ku do ke raste të qenë sa të dush raste ki në Kosovë ku ki
shpiksa në për familje ku gjenë zgjidhje, se thjesht ideja është për me gjenë zgjidhje. Edhe të fokusohemi edhe në temë. Realisht, çdo universitet e ka për qëllim aftësimin e trive, aftësimin e studentëve për tregun e punës. Dhe mu vjen mirë që në këtë universitet realisht edhe për kolegëve që kam pasur rastin të kem shumë kolegë mirë të jashtëzakonshëm, të shuar në profesionet e tyre, janë gjithë të punësuar dhe jo vetëm të punësuar, se nuk është ideja e një të riu, një student, nuk do të mendoj vetëm për vete, hajde unë si ta gjej një vend pune. Unë parapëlqej thënien e studentët e Harvardit. Studentët e Harvardit parapëlqejnë më shumë me kriju një punë se me gjetë një punë. Kjo ka dallim shumë të madh. Po nuk jemi gjithë inovatorë. Koncepti nuk është vetëm tek nuk do të thotë që t'jeni patjetër inovator që të kryeni një vend pune. Mjafton të keni një shpirt ndërmarrësi dhe shqiptarët kanë shpirt ndërmarrësi, po. Atëherë, me qenë se minutat e kanë shkuar shumë shpejt, do të kthehemi shkurtimisht te konferenca e cila do të mbahet në këtë dhjetor. Po, tematika e konferencës është arsimi i lartë dhe tregu i punës, ku kemi profesor dhe ekspert nga gjithashtu edhe student, dhe lidhur me këtë që bashkimi e ceku sot student në mënyrë të veçantë e festojnë 10 vjetorin e tyre dhe formojnë një quhet asociacioni alumni të gjithë të diplomuarit, janë antarë të një asociacioni të tjerë dhe pastaj vjen në pyetje ajo, studimi, puna dhe feedback njëra me tjetrën. Kolegji ka lidhë si vjetë, mbi 20 memorandume me kompanit më të njohura në Kosovë, në kuptimin e këtij ta quajmë relacioni bashkëpunues, universitet, kolegj dhe kompani. Dhe bashkimi e ka marrë me veti, këtu është një publikim që sot studentët do ta marrin, janë me fotografi, mund të tregohen në mes ndonjë faqe të gjithë të diplomuarve, të cilët sot e kanë ditën e vetë, do të thotë Alumni Day, dhe janë të ftuar në hotelin Emerald të vinë dhe të bashkë bisedojnë për gjeneratën e vetë, për suksesin e asaj gjenerate, për ta quajmë një përhershmëri në relacionin arsim-punë. Atëherë, vetëm... Unë do të shë vetëm një fjalë. Vetëm shkurtimisht të tjetë, lutem. E kuptoj limitin e kohës. Kam përshtypjen që nuk ka shkollat të larta që të kenë krijuar në 10 vite 10 konferenca. Në 10 vite, 10 konferenca, çdo vit me nga një libër të tillë. Pra, ky është një kontribut, unë do të thosha modest, sepse është pjesë e kontributit ton, por është një kontribut i veçantë i Kolegjit Globus, dhe për ta mbyllur këtë ndërhyrje të shkurtër, do të thosha që unë ju bëj apel organeve që kanë atribute të marrin vendime, që le ta hedhin vëmendjen më shumë nga produktet e shkollave të larta. Le ta lënë minjana atë fodullokun edhe atë kapadajillokun tipik ballkanik, dhe le të shikojnë pak më shumë në ato laboratore ku prodhohen dhe përgatiten idet. Sepse dhe punët e tyre të politikës, të vendimarrjes, do t'jenë më të frytshme dhe do t'i shërbejnë akoma më shumë popullit apo publikut të cilit i detyrohen. Mirë, atëherë unë ju falenderoj shumë për kohën që fuat për ne dhe për shikuesit, urime edhe suksese. Faleminderit juve. Gjithashtu edhe ju se jeni institucion publik, keni rolin e juaj në arsim. Faleminderit.